Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka qenë në ftuar në forumin Europian Austri. Osmani ka marrë pjesë në një diskutim dinamik me të rinjtë të reja nga gjithë bota. Sipas Osmanit, në këtë diskutim u përqendrua në tema të rëndësishme që prekin Kosovën dhe Europën dhe të ardhmen euroatlantike të vendit. Presidenti gjithashtu tha se folën edhe për rëndësinë e mbrojtjes dhe promovimit të vlerave të përbashkëta demokratike. Kënaqësi që edhe si vjet të jemi ftuar nga forumi Europian Alpaq në Austri, sot një diskutim dinamik me të rinjtë të reja nga gjithë bota. U përqendruam në tema të rëndësishme që prekin Kosovën dhe Europën, të ardhmen euroatlantike të vendit tonë, si dhe rëndësinë e mbrojtjes dhe promovimit të vlerave tona të përbashkëta demokratike, ka shkruar Osmani. Gjithsesi po mbahet ky forum është i kujtuar edhe vitit 2018 me pjesëmarrjen e ish-presidentit Hashim Thaçi. Në atë kohë Thaçi pati folur për idenë e korrigjimit të kufive me Serbinë në mënyrë që të arrihet marrëveshja finale. Ai ishte i ulur afër presidentit serb Aleksandar Vučić, deklaronte se ata po mundohen për të mirën dhe nuk janë dielmosha problematik.